Ministri, që sa po kalon ambientet e spak, do të pres pak momente që të bëhet gati edhe kolegia Klodiana Lala për një raportim të drejt për drejt tani, po më thonë që është gati Klodi. Klodi të kaloj linjën, të përshëndes. Po, përshëndetje, Nisida, në gjykatë në posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, zhvillua ditën e sot me seanca e radhës ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, i cili cilësohet nga prokuroria e posaçme si njëri nga përgjegjësit për tragjedinë e Gërdecit. Zoti Mediu është nën akuzë nga ana e prokurorisë posaçme për shpërdorim detyre dhe shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim me kuadrin ushtarak komandues. Në seancën e ditës së sotme rezultoi që autoritetet amerikane të drejtësisë janë përgjigjur një letër porosie të dërguar nga ana e prokurorisë posaçme ku kërkohet pyetja e administratorëve të kompanisë që ka patur me qeverinë shqiptare kontratën për demontimin e municioneve në fabrikën ose në punishtën e demontimit në Gërdec. Po ashtu është kërkuar edhe pyetja e tre ekspertëve që kanë bërë ekspertimin sa i përket shkakut të shpërthimit në Gërdec. Duhet theksuar se sipas autoriteteve amerikane të drejtësisë, këta të fundit i kanë kërkuar prokurorisë së posaçme të kryejë disa specifikime dhe të bëjë disa pyetje shtesë sa u përket pyetjeve të personave, përfshirë edhe Patrick Henry, administratorin e kompanisë amerikane SAC. Autoritetet amerikane kërkojnë gjithashtu informacion në lidhje me statusin penal për personat që kërkohet pyetja e tyre dhe është caktuar që të ketë një seancë në lidhje me këtë çështje ku ata do të flasin për llogaritë autoriteteve shqiptare, po ashtu është duke u diskutuar edhe fakti që mund të ketë një lidhje përmes letërporosisë. Ndërkohë, ditën e sotme ishin paraqitur edhe disa dëshmitar, të cilët ishin thirrur nga ana e prokurorisë, mes tyre Dritan Minxolli, ish drejtori i fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, i dënuar më herët në kuadër të procesit të mëparshëm penal në lidhje me tragjedinë me 26 të vrarë dhe qindra të plagosur, por për shkak se ka patur cilësinë e bashkëpandehurit, ligji ia mundësonte ati faktin që mund të mos dëshmonte dhe pikërisht këtë zgjodhje të bënte duke mos rrëfyer në procesin ndaj Fatmir Mediut. Si gjithmonë, ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu pretendon se nuk ka përgjegjësi në lidhje me tragjedinë e Gërdecit. Ai thotë se sa i përket pjesës morale ka dhënë dorëheqjen pasi ndodhi ngjarje e rëndë dhe ndjen keqardhje si qytetar dhe si familjar, por nga ana tjetër pretendon se në cilësinë e ministrit të mbrojtjes i ka kryer të gjitha procedurat ligjore për këtë arsye. Paraqitet në seanca duke kërkuar edhe pyetjen e dëshmitarëve dhe insiston që secili nga personat e përfshirë në këtë histori të jap shpjegime përpara prokurorisë së posaçme. Ndërkohë që nga ana tjetër prokuroria e posaçme thotë se zoti Mediu në cilësinë e ministrit të mbrojtjes në atë kohë ka shpërdoruar detyrën, çka ka sjellë për pasojë më pas edhe vdekjen e 26 qytetarëve dhe plagosjen e qindra të tjerëve. Kjo ishte ajo çfarë ndodhi në seancë. Zoti Mediu ne dëgjuam live në lidhje me çfarë deklaroi, ndërkohë që duhet theksuar se tashmë procesi është në fazën ku prokurorët do duhet të paraqesin të gjitha provat shkresore dhe më pas zoti Mediu të therras dëshmitarët e kërkuar prej tij për të shkuar dhe për të provuar atë çfarë ai pretendon, ndërkohë që do të jetë një numër i lartë i dëshmitarëve që ka thirrur mbrojtja. Nga ana tjetër, ajo çfarë është e rëndësishme në këtë moment është fakti se Mihal Deliorgji, biznesmeni i cili kompania cilit ishte nën kontraktuar në Gërdec, kompania Alba Demil, nuk është gjendur sërish nga ana e prokurorisë, sepse është thirrur për të dëshmuar në këtë proces, edhe pse, sikur se kanë vepruar edhe disa nga dëshmitarët e tjerë, ai mund të preferojë dhe të zgjedhë mos jap shpjegime në lidhje me këtë çështje për shkak se ka patur statusin e bashkëpandehurit. Por Nisida? Faleminderit shumë Klodi për gjitha detajet që përcolle përmes raportimit. Isha me kolegen Klodiana Lala të shikues, ndërkohë që kalojmë tani